sot më erdhi në zyrë me kërkesën e tij, gjyshi i vajzës mitur nga Kavaja, e cila fatkeqësisht është bërë shënjestër e politikës dhe medias që në vend që ta ndihmojnë, po e dërmojnë. Ai tregonte duke u dridhur se çfarë halli i madh i ka rënë mbi kokë familjes, se sipas gjë më së parë vajza po përjeton një gjë të dytë. I kanë hequr nga duar telefonat, i kanë mbyllur televizorët, e kanë rrethuar me dhimbjen dhe me përkujdesjen familjare për ta mbrojtur nga lukunia që i është vërsulur nëpër komisione parlamentare, në banaqe televizive, në faqe digjitale, duke bërë politik dhe audiencë me një vajzë vetëm 13 vjeç e 2 muaj. Po shkatrojnë çdo rrugë rrithimit të saj në jetën normale, tha zë dridhur gjyshi i saj. U mendova gjatë a duhet ta ndaj me ju apo jo tronditjen e tij. Po në fakt, po se bëra unë që e pata atë burr fisnik në zyrën, hallën e tij, kush do ta bëj në emër të tij thirrjen për ta lënë të miturën në privatësinë e saj? A e dini se privatësia e të miturit garantohet me ligj? Kodi i drejtës penale për të mitur neni 21, e drejta e të miturit për jetë private respektohet plotësisht në çdo fazë të drejtësisë penale për të mitur, duke bërë kujdes që të shmanget dëmtimi i tij. Nuk publikohet asnjë informacion që mund të çojë në identifikimin e të miturit në konflikt me ligjin, të miturit viktim ose dëshmitar të një vepre penale. Ndalohet identifikimi ose publikimi në çfarëdo lloj forme i dënave personale të të miturit. Po mirë monstra që njohim e që kemi taksirata durojmë çdo ditë për vitesh, ku shkel çdo kushtetutë kanun. Po si bëhet shumë e shumë tjerëve që përsëri e përsëri shqyen publikisht ata që me demek mbrojnë. Një vajzë mitur si mjet për gjuajtur policinë, prokurorinë, qeverinë, një vajzë mitur si shëmbulltyr e kriminalizimit moral dhe korruptimit mendor të politikës së medias, një vajzë mitur si plagë që tregon sëmundjen e rënd të politikës që nuk votohet, të medias që nuk ngopet, të shoqërisë që nuk ndalet asnjë moment për të marrë frymë dot në presionin total të dy të parëve. Gjyshi i vajzës më tregoi se si e vogla po tretet para syve tyre, se si nuk ka përcen do të pragun e shpis nga të merë i zhurë mësë rëtësaj, se si familia kërkon vetëm një gjësot drejtësi dhe të drejten për të lënë rehat në dhimbjen e vetë të pangu shlushme. Tani ju lutem, ja ku më keni, ti monster i pari dhe cili do tjetër pas teje, sulmoni mua, shpifni dhe hidhimi mua jargët e lirësis, rufet e paftësis tuaj për të qënë njerës, qoftë dhe me një të mitur, po atë, vajzën e mitur dhe familjen e saj, lëjni rehat.